ka volën një artiste të vlerave. Kjo për shkak të krijimtarisë saj muzikore që është e artë. Adelina tha që ka një bagazh të tërë këngë shumë të bukura. Të veçanta, një pjesë e mirë prej të cilave janë hite. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet reja të fundit nga show Bizi Vendor. Adelina tha që ka kohë që nuk si ndo një këngë të re. Ama kjo nuk do të thotë se ka munguar në skenën muzikore. Pas e kemi pa shpesh me performancat të ndryshme. Adelina tha që nuk i lë pas as rrjete sociale, ku ko pas kohë në tregon do një gjë. Sot ka bërë edhe pa rap. Ja reptura e Adelina thaqit. Por që dielli përna relaksan e të ftohtit përna dërman, një farime e rastit.